Avokati i Stockholm mëngjesi futet në intubim, mësohet gjendja shëndetësore. Avokati i kryeministrit Sali Berisha Stockholm mëngjesi është futur në intubim pasi u dhunua nga tre persona mëngjesin e sotëm në zonën e ish blokut. Sipas informacioneve të fundit nga spitali traumës, gjendja shëndetësore e avokatit Stockholm mëngjesi është përkeqësuar. Raportohet se gjendja shëndetësore e avokatit është përkeqësuar. Avokati u godit mëngjesin e sotëm nga të paktën tre persona në një nga rrugët e zonës së ish blokut. Ndaj tij është qelluar me mjetet forta, ndërsa pësoi goditje në kokë, çka duket se i ka përkeqësuar shëndetin. Avokati u transportua drejt spitalit të traumës pak momente pas dhunës që pësoi, ndërsa i u nënshtrua skanerit dhe kontrolleve të tjera, nga ku rezultoi se kishte fraktura dhe goditje në kokë që i kanë shkaktuar fraktura dhe hematoma, pavarësisht se më parë ishte raportuar për një gjendje të qëndrueshme shëndetësore. Mjekët e traumës kanë vendosur avokatin në intubim për shkak të komplikimeve që ka shfaqur. Njoftimi paraprak i policisë së shtetit, sot rreth orës 8:50 në zonën e ish blokut në Tiranë. Persona ende pa identifikuar kanë goditur shtetasin SM me profesion avokat. I dëmtuar ju dërgua me njerë në spital për dhënjen e ndihmës mjekësore dhe ndodhet në kujdesin e mjekve. Gjendja e tij shëndetësore është e stabilizuar. Drejtoria vendore policisë Tiranë dhe strukturat e policisë së shtetit janë angazhuar për identifikimin dhe kapjen e autorve.